Përshëndetje, në video në sotme të të tregoj disa blerje bazike që kam për tani në periudhën e shtazanis. Dua të them që nuk janë shumë blerje, janë pak blerje, sepse unë çdo ditë nga pak mund të blej diçka të re, varet se çfarë më duhet, çfarë më nevojite, sepse duke qenë që është një periudhë e re për mua, janë edhe shumë produkte, edhe shumë veshje që nuk i kam pasur dhe më duhen tani, kështu që sot po e nisim me një video me këto blerje dhe në vazhdim do të kemi sërish pra blerje për baby, blerje për mua, kështu do të vazhdojmë videot në vazhdim, edhe më duket një periudhë shumë e bukur. Si fillim, unë do ta nis jo me një blerje, por me një dhuratë, dhe më pas do shohim edhe blerjet. Atër, dua të them që kjo dhuratë më ka ardhur nga Ara, unë tani do ta hap dhe do t'ja u tregoj se çfarë përmban. Paketimi është shumë i bukur, dhe si fillim kemi një kartolinë këtu, me emrin tim, dhe dua të ndalem pak vetëm në fjalin e parë që ka kartolina, sepse po ta lexoj të gjithën, duhet të rigjith ditën këtu, është shumë e bukur në fakt, gjithasë unë po e lexoj fjalin e parë. Jeta mund të të shpirë në miliona rrugë të reja, por zemra të çon gjithnjë në vendin tënd. Dua t'ju them që filozofia e kësaj kompanie që bën këto veshje kaq të bukura, është që ti prodhoj këto veshje duke bërë dhe dedikime pra me vendet nga ju jeni dhe unë sigurisht që e kam me dedikim për pobratecin, sidomos për emigrantët që jetojnë jashtë Shqipërisë. Kjo është një dhuratë shumë e bukur nëse doni t'ia bëni vetes ose pjesëtarëve të familjes. E nisim me këtë t-shirtin që ka këtu hartën e pogradecit. Dhe shohim. Është dhe një poezi, mbi zall të pyllit vjeshtarak, dremit liqeri pa kufi, ajo ndaj fund të për flak, por si me zjarë me flori. Okej, kjo është t-shirti. Ngjyra roz që mua më pëlqen shumë, s'kishte si të ndodhte ndryshe. Shumë faleminderit Ara, është një punim shumë i bukur dhe ju lumshin të uar. T-shirti vjen në kombinim me këto streçet e zeza, pra me qënë se bluza ishte roz me shkrim të zi, janë edhe këto streçet që kombinojnë të tyja, por unë do të bëj një outfit në Instagramin tim e jo në avis posh vlogs, kështu që shkoni dhe më ndiqni aty për të parë se si më ri kjo veshje. Tani vazhdoj me një blerje, që është një fustan i zi. Normalisht që është i gjërë, unë nga masa më tash i kam kaluar në masën XL, sepse duaj që t'i kem sa më të gjëra fustane, të ri sa më lirshëm, sa më freskët. Dhe ka këto punimet kështu si me pika, që mua më pëlqen shumë. Në fund ka një frull. Dhe i ka kështu mëngët e gjata, por mund edhe të përthyen, e heq këtë kopsën dhe përthyen. Unë e kam provuar dhe më ri shumë bukur dhe të vazhdojmë me një blerje tjetër. Sërish një fustan, por këtë herë një fustan për plazh. Përpara ka këtë shkrimin summer, ka një diell dhe më pëlqen shumë ky detaj këtu sepse më kujton ato fustanet ose bluzat që vishim kur ishim të vogla, që kishin këto si xhufka kështu. Dhe është i freskët, i lirshëm, ideal për plazh. Sërish një fustan tjetër dhe prap për plazh, duke qenë që fustanet që kisha vjet nuk më bën asnjëri. Është ky fustani këtu me ngjyra shumë verore, me ngjyra portokalli, të verdh. Dhe është me këto ripat dhe ripat kanë këto detajet kështu. Modeli është që vjen pak sa i gjerë në fund. Edhe ky mua më pëlqen shumë. Vazhdoj me blerje shumë të domosdoshme në shtatzani, që është kremi i strijave. Nuk e di në qoftë se ju që jeni shtatzana keni nisur ta përdorni, në çfarë muaji keni nisur ta përdorni, më lini koment. Ky krem është i bler në farmaci, është nga Vita Biotics, është një krem i prodhuar në Angli. Nuk e di si do funksionoj, por t'ju them të vërtetën, unë nuk kam nisur të përdor krem akoma. Kështu që këtu lexon që duhet të nisë që në muajin e dytë të shtatzanis dhe 2 muaj pas shtatzanis. Pra, gjithë periudhën e shtatzanis dhe 2 muaj pas shtatzanis, unë nuk e kam nisur, dua ju them që akoma nuk kam stria, mbase se jam herët, por më lini koment qoftë ju jeni si unë në muajin e 5 për shembull, nëse ka nisur të dalin striat ose jo, sepse mua nuk më ka nisur akoma, mbase është gjenetike. Dhe mbase kremra thjesht ndihmojnë për të hidratuar edhe për të rregulluar atë elasticitetin e lëkurës në mënyrë që të mos shfaqen ato striat. Ky ishte kremi. Dhe gjithashtu sërish në farmaci një blerje tjetër është një sapun. Në fakt ky është një sapun francez, unë e kam marr për trupin, është një sapun për beba,
Por duke qenë që nuk dua të përdor shumë shampo me kimikate, me përbërës që nuk duhet ta nisha tani, mora këtë sapunin dhe ka një aromë fantastike. Kështu është sapuni. Është me dy blejte dhe nuk e di, por era është super. Dhe një blerje tjetër shumë e domosdoshme tani në shtatzani është kremi i diellit, që mbase shumë nga ju nuk e dini, por nuk duhet të përdoret krem dielli me filtra kimik, pra unë nuk vazhdova të përdor atë kremin që përdorja gjithmonë, por ka marr krem me filtra fizik ose mineral, siç është dhe ky kremi këtu. Është korean, Innisfree. Nuk e dini nëse ju përdorni këto brendet koreane, por mua më pëlqen shumë. Edhe ky ka funksionuar shumë mirë në lëkurën time. Kështu që unë e ble dhe e rible sa herë që më argëtohet. Dhe ta mbyllim me këtë pjesën e kremrave, ka marrë edhe një krem hidratues, sërish korean. E ka marrë me përbërje orizi, me përbërës natural, sepse duaj që, si që thashtë dhe më parë, që të përdor gjithë shka me ingredient bio, me ingredient që nuk dëmtojnë pra tani në shtatzani. Edhe këmë më është përshtatur shumë mirë, duaj ju them që përmbande acid hyaluronik, dhe nuk përdor tani krem për rudhat, krem pra për sytë, sepse duke ditur që ato përmbajnë retinol, retinoli nuk duhet përdorur në shtatzani dhe kështu, këtë e përdor edhe afër zonës të syve, edhe e ndjen lëkurën më të tërhequr dhe me siguri që bën një punë të mirë në pjesa e rudhave ky kremi. Sërish produkte farmacie, por këtë herë është dhuratë, nuk është që e kam bërë blerjen, më ka ardhur dhuratë nga Abena. Dua t'ju them që kjo antidjersa është fantastike, është me përbërës natural, pra nuk është me ngjyrues të shtuar, nuk është me parfum, dhe do t'ja u rekomandoja 10 nga 10, sepse jo vetëm që të mban freskët, por edhe 24 orë pothuajse nuk djersin fare. Të paktën unë e kam provuar kam disa kohë dhe prandaj po ja sugjeroj edhe ju. Jo vetëm ju që jeni në shtatzana, por dhe ju që nuk jeni, mund ta përdorni sepse mirë bën dhe keq nuk bën. Dhe gjithashtu Abena më dërgoi edhe një lip balm, që sigurisht edhe lip balmi duhet të jetë me ingredient natural, nuk duhet të ketë ato ingredientet që ne nuk na bëjnë mirë në shtatzani. Dhe është kështu, nuk është që ka ngjyrë, as aromë. Është super i mirë dhe ky. Tani vazhdoj me një blerje që mendoj që është shumë e rëndësishme në shtatzani. Dhe bëhet fjalë për këtë blerjen këtu. E hapim dhe shohim se çfarë ka kjo pakoja. Dhe këtu kemi 2 libra. Duke qenë që unë jam nën për herë të parë, shumë informacione, unë mund t'i marr në internet, shumë informacione mi e doktoresha ime, por gjithsesi në kohën time të lirë them pse jo, mos të lexoj edhe më shumë dhe pse mos kem në librarin time librat e shtatzanis. Kështu mbeten edhe kujtim, edhe pse jo, marrim informacione, kam përcjetur nga njerëz që kanë bërë studime, pra që janë të specializuar për këtë fushë dhe jo thjesht autor që kanë shkruar për qejf. Kështu që janë këto 2 librat këtu. I pari është libri i plot i përkujdesit për nënën dhe fëmijën. Është një udhëzues themelor për kujdesin e vetes, foshnjës, që nga ngjizja e fëmijës edhe deri në moshën 3 vjeç. Dhe është nga Elizabeth Fenwick. Për shembull, t'u jap një guidë të vogël, tabela e testeve ekzaminuese dhe diagnostifikuese. Pra, keni shumë informacione se kur do bëni vizitën, javën e 10, javën e 11, për shembull javën e 22, të tregon se çfarë analizash duhen bërë. Mua më pëlqen shumë që ka kaq shumë informacion, pjesën si duhet të qëndrojmë, si duhet të flem, pastaj pjesën e ushqimeve, çfarë lejohet, çfarë nuk lejohet. Dhe gjithashtu kemi pastaj për shëndetin e fëmijës, janë të gjitha informacionet në momentet që mund të sëmuret fëmija, çfarë duhet të bëjmë. Mendoj që ky do më shërbej shumë në të ardhmen. Dhe vazhdojmë edhe me librin tjetër, sepse unë doja të merja 2 libra, është ky gjithçka që duhet të din prindrit. Është një libër që mëson për prindërimin, duke sjell fakte se si të rrisni fëmijët sa më mirë, pra ka të bëjë më shumë me edukimin e fëmijëve. Dhe mund t'ju tregoj pak për shembull, ja te kjo faqja që më ndali dora, emocionet e forta të fëmijës janë stresuese, çfarë mund të bëj? Për shembull tregon situata të caktuara që mund të ndodhin me fëmijën, si ta qetësojmë kur qan. Pra janë libra që ne na ndihmojnë me informacion. Pastaj se sa ne i praktikojmë dhe se si do prindërojmë, është në dorën tonë, por pse jo mos i kemi këto informacione? Mua më duken shumë të vëra. Këto janë pak nga blerjet që un kam bër, por siç ju thashë në fillim të videos,
Videot në vazhdim do të kenë sërish blerje për mua, blerje për bebushin, do të kenë gjithashtu informacionet të ndryshme për këtë periud, pra gjitha video do të jenë kështu, por mos haroni që do të kemi edhe video të tjera, si për shembull challenge me motrën që ju i kërkoni shumë, sepse nuk do të heqim dorë dhe nga ato. Por gjithsesi mund të lini një koment çfarë të doni në këtë video dhe gjithashtu mund të lini dhe një like. Bashkë do të shihemi në videon e radhës, mos haroni që ju dua fort të gjithve, pacim!